Kemi dëgjuar Jason Derulo dhe Farruko me Mamacita, ndërsa do të flasim për mbretërishën Elizabeth II e Britanisë që ka kaluar për vjetorin e parë të martesës pa princin Filip. Çifti u martua më 20 nëntor të vitit 1947 dhe kaluan më shumë se 7 dekada së bashku deri në vdekjen e Filipit në prill në moshën 99 vjeçare. Në fakt e shtuna që kaloi ishte 74 vjetori i tyre. Mbretëresha, e cila është 95 vjeqe, vetëm së fundmi ka rifiduar angazhimet e saj pasi ka pasur probleme me shpinën. Ajo u detyrua të humbiste një shërbim të dielës së përkujtimit në Londër fundjavën e kaluar për shkak të sëmundjes, por u fotografua duke takuar një general që po largoi në kështjellën Windsor të mërkurën. Vdekja e Filipit në fillim të këtij viti i dha fund romancës së gjatë dhe të historisë së çiftit. Dasma e tyre në Westminster Abbey të Londrës, kur ata ishin ende princesha Elizabeth dhe toger Philip Mountbatten, tërhoqi vëmendjen barbotërore dhe erdhi vetëm 5 vjet përpara se Elizabeth të ngjitej në fron pas vdekjes së papritur të babait të saj, mbreti George VI. Megjithatë, duhet thënë që çifti i gëzonte partneritetin më të gjatë të çdo sovrani britanik. Pas vdekjes së Filipit, mbretëresha tha se familja e saj ishte në një periudhë trishtimi të madh. Ka qenë një ngushëllim për gjithë ne të shohim dhe të dëgjojmë homazhet e bëra për burrin tim, thot ajo, nga ata brenda Mbretërisë së Bashkuar, Commonwealth-i dhe në mbar botën, shtoi së fundmi mbretëresha. Mika vjen tani me Rain.